Qindra, restorante dhe biznese të tjera në disa qytete të Shtetit Bashkuar të Amerikës i kanë mbyllur dyert për 24 orë, në kuadër të protestës kundër politikave të presidentit Donald Trump për emigrantët. Organizuesit e protestës me emrin Dita pa emigrant kanë kërkuar që emigrantët të qëndrojnë në shtëpi dhe jo të punojnë, në përpjekje për ta theksuar se sa çështje kritike janë emigrantët për ekonominë amerikane dhe mënyrën e jetesës në këtë vend. Kjo protestë është mbajtur edhe në qytete si Washington, Philadelphia, Boston, Houston, Chicago dhe New York. Protesta ishte organizuar dhe promovuar nëpërmjet medieve sociale në përgjigje të goditjes së administratës Trump kundër emigrimit ilegal dhe urdhrit të tij ekzekutiv, i cili përkohësisht është pezulluar nga gjykata e apelit, sipas të cilit qytetarët e 7 vendeve me popullatë shumicë muslimane undalojnë hyrjen në Amerikë. There are not enough